Në hollin e teatrit kombëtar të Kosovës, që nga orët e hershme të mëngjesit, filluan ngushëllimet ndaj familjes së Bilbilit të Kosovës, Nexhmi Pagarusha. Ish presidenti i Republikës së Kosovës, Fatmir Sejdiu, të ndjerën Pagarusha e quajti model, i cili ka dhënë shumë për emancipimin kultural në kohët më të vështira të Kosovës. Po e kuptoj gjithmonë një person që ka qenë kulm të arriturave, një person që ka qenë zë i jashtëzakonshëm i Kosovës, flas edhe në këngë, edhe në gjithë atë që ajo ka pas për mision, një mretnesh të këngës shqipe dhe siç e thonë gjithmonë një bilbyl, i cili ka qenë në tipin e vetë unikal. Drejtoresha e korit Nexhmi Pagarusha, Nazlije Beadini, duke e kujtuar bisedën e fundit që e pati me të ndjerën Pagarusha, e përshkroi si njeriun më modest që e ka takuar ndonjëherë. Çdo vit e festojmë ditëlindjen me 7 maj të zonjës Nexhmie, ku vitin e kaluar ishim dhe eftuam që tjetë pjesë në sheshin 21 e mbajtëm eventin, kishim mysafir të shumë të artit, ku na priti me shumë dashuri dhe duke ju falenderuar ne që kishim dhe na e dhajo emrin e saj, sa ishte gjallë dhe me thanë, me dokument, me një intervist të saj, ajo për sërit dëshiroj që për sfund të herë na jep një intervist që jo ne, po ajo mburej që ne kishim emrin e saj. Bashkëpuntorët e zonjës Nexhmie thonë se vepra e saj ishte e nivelit evropian e botror. Ne kemi pas dy këngëtare që kanë qenë të asaj rangu, ka qenë Vaçezela edhe Nexhmie Pagarusha. Unë kam pas bashkëpunim, jashtë zakonisht mirë me Nexhmien, kështu që një këngë të timën, dikur 73-shin, ka pas këndua e në festivalin e Opatis, në tekst Maksut Shehut, e në qëzim ekziston sot e kësaj dite, janë në kompakt diskët e mija që i kam realizu dhe i tash në 12. Shka të jetem për Nexhmien? Kam qenë disa herë me vizitu. Ja, në shkoj i Nexhmien. Këngët e Nexhit gjithmonë kanë frymëzu, me thënë drejtën qysh se vogël kam dëgju. Mirë po në 20 vitet e fundit, kam pas rastin kështu me nejtë me ta ma afer. Kam shku shumë shpesh dhe kam kujtimet nga më të mirat të një zonjë të vërtetë, të një grua shumë të dashtun. Kur shuhën artistët është një dhimbje më ndryshe, po është fat i madh që i kalon kombit këngët më të bukura dhe emri i saj nuk vdes kur. Publicisti Milaim Zeka pati kritika ndaj institucioneve të vendit, sipas tij, shteti i Kosovës nuk bëri asgjë për Nexhmien. Në aspektin artistik ka qenë diamant shqiptar, në aspektin njerëzor ka qenë portreti i një femre të përkrym shqiptare, që nga Iliria ndoshta e civilizume, njeri që s'ka fol për asken të keqë, njeri që ka qenë aqë modeste, so që në njërë absolute nuk e ka kuptu madhështinë e vetë. E ka ditë vlerën e gjithë të tjerëve, vetëm vlerën e vetë se ka ditë, qmimin, se qfarë qmimi ajo ka pasë për vete. Nexhmi Pagarusha për mu ka qenë nama dytë. Ka qenë njeri që në atë gockën e vetë, nuk është dhënë, por është ndi e pa përkujdesur nga institucionet e shtetit. Ka qenë njeri që vërtet shteti Kosovës nuk ka bën asgjë për te. Ja kam lakmi Nexhmies për arsye se artistet që hynë shpirtin e popullit, ata artist jetojnë gjithë mund dheri se tjeta e popullë. Lufta me madhe të gjithë kryuzve artistëve në botë është që ta përfitojnë zemrën e popullet. Kjo, me talentin e saj, me natyrshmërinë e saj, me normalitetin njërzor, me dëvërtetën e madhe që ka qenë si qenje njërzore, e fitoj dashurinë e popullet dhe kam bete e pavdekshme. Telegram ngushëllimi familjes Pagarusha i dërgoi edhe ambasada amerikane.
Me datën 9 shkurt, ditë e diel, do të mbahen homazhet në hollin e Teatrit Kombëtar të Kosovës, ndërsa në orën 14:30 minuta do të bëhet varrimi në fshatin Pagarush të Malishevës me rrethin e ngushtë familjar, sipas amanetit të së ndjerës Nexhmie Pagarusha. Presidenti i vendit, Hashim Thaçi, e shpalli ditën e diel, ditë zije shtetërore.